një kafe sot në dyqanin më periferik kushton 801.000 lekë të vjetra. Transporti publik kushton 400 lekë të vjetra. Bota e ka zgjidhur në këtë lloj forme, se ka vende më të zhvilluara se sa ne, që kanë suficit të ardhurash dhe bashkisë shumë të pasura dhe nuk e kanë ofruar këtë shërbim. Se në kapitalizëm nuk ka shërbim falas. Po pra, po dhe ky shërbim i paguar, ju lutem, se s'duhet të... Me që më pyetë, po këtë përgjithë, se mund të kisha thënë që... Po pra, po sepse ka varfëri, thot ai, pra ndaj po e subvencionoj që ta marri falas, se po t'ishtë në kafës, kishtë të kësa për një falas. Varfëria nuk luftohet me këtë mas. Kjo është një mas populiste që bëm vetëm për efekt të votave. Varfëria luftohet me të tjera temat, cilat do t'i prekim ne së bashku, po duhet të përgjithë. Po, cilat janë? Jo, ta mbaroj këtë arsyetimin për me që më pyetë për transportin publik. Çështja e transportit publik, jam dakord ta subvencionojmë, por tek shtresat në nevojë, tek ata që ju tha të pamundurit për të udhëtuar, për të përballuar koston e udhëtimit me autobuza. Për këta po, për studentët po, me kartën e studentit dhe kjo të jetë në të bëhet në mënyrë elektronike, që qytetarët mos futen në radhë. Linjat e transportit janë të gjitha të digitalizuara, të kontrolluara dhe të futura në një rjet elektronik, ku qytetari do të ketë programin në telefonin e vet i transportin, ku do të njoftohet se ku është autobuzi dhe për sa minuta vjen, ose nëse ka vonesa, ku i ka këto vonesa dhe për arsyeën që ka vonesa. Si dhe linjat alternative në cilat duhet të zgjidhë qytetari për të shkuar nga pika A në pikën B apo në pikën Z. Kështu e ka zgjidhur bota. Dhe ne këtë do të bëjmë. Nuk do të bëjmë shpikin e rrotës. Pra, do të subvencionojmë të gjitha shtresat nevojë. Do të përfshijmë këtu dhe ishte për ndjekurit politik, që kanë qenë një kategori e përjashtuar nga kategoria ku ish veteran, për shembull, megjithëse sot kanë kaluar mbi 80 vjet nga lufta dhe nuk besoj se ka qenë veteran që të përfitojë nga kjo, nga ky benefit. Dhe në këto kushte, le të zgjidhim aspektin social të transportit publik. Transporti publik në vetvete nuk e zgjidh pastaj autobuzi falas. Transportin publik në vetvete e zgjidhin mekanizmat cilat e bëjnë të lehtësueshëm këtë transport dhe të aksesueshëm për qytetarët në mënyra të ndryshme alternative.